Përshëndetje për ju nxënës të klasëve të 6-ta. Unë jam Lindje Hysa, jam mësimdhënëse gjuhës gjermane dhe do të vazhdoj me njësinë e radhës. Sot do të mësojmë për vohën tage apo ditët e javës. E rezultatet e pritura për lëndë janë të lexojmë dhe të kuptojmë fjali dhe shprehje të thjeshta dhe të plotësojmë fjalë e pjesë fjalisht në tekstet e zbrazta. Pra, sot do të mësojmë për vohën tage apo ditët e javës. Në gjuhën gjermane, ditët e javës i quajmë në këtë mënyrë Montag, Echen, Dienstag, e Mart, Mittwo, e Mërkur, Donnerstag, e Ente, Freitag, e Premte, Samstag, e Shtun, dhe Sonntag, e Diel. Pra këto janë ditët e javës. Sot do të vazhdojmë edhe me begrüßungen, përshëndetjet. Përshëndetjet në gjuhën gjermane janë disa nga përshëndetjet që ne do t'i mësojmë së bashku: Guten Morgen, mirëmëngjesi; Guten Tag, mirëdita; Guten Abend, mirëmbrëma; dhe Guten Nacht, natën e mirë. Pra dhe njëherë: Guten Morgen, Guten Tag, Guten Abend dhe Guten Nacht. Së bashku do të provojmë edhe me disa ushtrime, Übungen. Poshtë i kemi disa zanore, U, A, E, në. Dhe ne do të provojmë që t'i plotësojmë lartë dhe t'a gjejmë se cila përshëndetje fshihet në ty. Dhe në anën tjetër, kemi bashkëtingëllorën C edhe T që na mungon, do të shohim se çfarë na mungon aty. Unë besoj që ju du t'a gjeni shumë shpejt dhe fjallet që na mungojnë janë Guten Tag dhe Guten Nacht. Do të vazhdojmë me ushtrime edhe me ditët e javës. Pra, do të mundohemi që shkronjat e cilat kemi të vendosura në anën e djathtë t'i vendosim në hapsirat. Dhe unë besoj që ju shumë shpejt du t'a gjeni fjallet që mungon dhe ajo është Samstag. Do të vazhdojmë. Fjala tjetër e cila na mungon është Dienstag. Kemi edhe një fjalë që ne do ta plotësojmë së bashku dhe ajo është Mittwo. Samstag, Dienstag und Mittwo. Wochenende i themi fund javës apo weekendit. Samstag plus Sonntag ist Wochenende. Pra, e shtun të djel, ndryshe quajmë weekend apo fund javë. Shpresoj ta keni kuptuar njësinë, mirëmbeqje deri në orën e ardhshme.